Ata s'janë njerëz, ata jenë bërllok i kombit. Ja shitje. Boll mu, e kom përjetue, shqiptari, shqiptari, A dhe ajo parti pa kompromise nuk mundet të zhvillu. A, me Kjo ka për Saranda Bugajevci, kush është Saranda Saranda Bugajevci? Bugajevci është si përfaqësues. Është bie një familjes që ka pas viktima. Ta bojmë edukatën pozitive lënë zgjedhore. Ma do të bo familja, që kryeministri, s'frit veç, me që kryeministri me në rrehi, familja duhet, familja duhet me, me Ja, si beshe që doli dhe familja që ju ka his dreqin bark në Ba, ba, parlament, dhe ishën xhamia, familje. te shtëpia, ku do që shkojsh e ju ka his dreqin bark. Shka po të ma mirë? Jo, vallahi ma mirë mas ki ku me qu. Kështu, ndërtoj pallate, ndërtoj asfalte, qa kre 40 e gjysë trasi. Oh, ku se- Ai pse na nshon, inshallah s'na nshon plloq. E qysh je tu kalu? Po sa mirë, së mirë. U knaqe. Unë e sëndoj vetët, nuk më sëndoj deputetët edhe qeveritarët mu, po unë sëndoj trunin tam. Çfarë mesazh ju kishe dhënë gjithë njerëzve kudo që janë? Unë kisha thonë dashuri dhe punë. Dashuni dhe punë. Po. Edhe luftoni me mësu e jo me ju mësu që të kush. Edhe kë po thot dashni dhe punë. Dashuri, paqe dhe mirësi për çdo njeri. Urojmë që të vetëdijsohen, ndërgjegjësohen, ta dojnë njëri tjetrin dhe ta ndihmojnë, ta falin dhe të bashkëpunojnë që paqja dhe mirësia në zemrën e qytetarit sundojë. Unë mendoj ndryshe. Ha, qa menon ti? Unë nuk du hiq me më falë si me ka dhonë Zotit trut, shletër, trupin edhe fitej vetë. Pik falë me si kosha, as aty në as kurkuj. Ja, ja. Ja, pa, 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 pa. Mire ki. Zotit i ka dhonë trut, kur arë fjalia e parë thot mëso, nuk thot falë. Bravo. Mëso. Shiqo, So. unë veç tash po them kështu, kur njerëzit ngatrojnë që ishin ngatru atje, edhe s'po Ku i mundën mu ngatrojnë? zgjedh ngërgji. Po ata se njerëz si shqiptarët mi thënë pa ftyrë të vrajka, ata i thënë si si është pa ftyrë edhe knashen kjeshin. Ata se njerëz, ata jenë bërllok i kombit. Ja shitje. Ja, s'ka, Ja, ja. a di shqiptarët mi Ja, ja. thonë Duhet. i pa ftyrë të vrajke, mi thonë hajnë të vrajke. Aty i thëti, lesi thënë aty po dhe femna po thëjnë. Po Po dhe, do të me bë Me fal, ata me fal. Shiqo, do të mu largu mos mi fol kërkën na keq, Po, do, edhe me menu mirë, me fol mirë, me bo mirë që e mira mu kthy. Se unë e di që ata janë të bllokuar, po e kanë zoti, bllokuar këtë venin. Unë Se ti, veç diçka po të kallzoj, që shumë mileti është mreti. Ja, nuk është ashtu. Unë nuk me Jo. bartë pa ata, si ata kanë televizor, ata dalin Ja, e sot folin. me dal me marshut ton, Po. me kërku që parlamenti mu blloku. E mos me lënë as me himrena. Ka edhe ma të keq se këto. E, na Ma keq. na përfrosim që zonja Saranda Bugajevci të bëhet krye parlamentare sepse i Ti po përfaqëson ti po dhembjet thë. e popullit Ja, dhe e, në arenën ti thu ndërkombëtare që mundet ashtu me kon nuk- ambasadori Ti mirë. qa menon ti? Unë mendoj është e drejtë, ajo si ka më shumë të vota partia që ka dhonë. Boll mu e ko përjetue shqiptari, shqiptari, A dhe ajo parti pa kompromise nuk mundet të zhvillu. A, Kjo ka për Saranda Bugajevci, kush është Unë jam Saranda Saranda Bugajevci? Bugajevci është si përfaqësues. është bie një familjes që ka pas viktima, respekt, Po, për respekt, ta, unë e tham po respekt. respekt edhe për atë tjetër që është, po të respekt për dyjat e jep ata. Unë nuk pajtona me atë logjik. Nuk pajtona. Na për këshymë atë taksin, nuk i këshymë Ka shkojnë nati, xhelozi, që 25 vjet i kemi fëmin ma të dobtit në Evropë, me shkollë. Na s'fe këshymë që ato. Thot ky që ka xhelozi, ky po thot për këtë fëmijë, Neve nuk po Min thot që ton, ka xhelozi. min Ne ton. kom thirrë edhe kryeministin, ish-kryeministin që ta bojmë edukatën pozitive lënë zgjedhore. Ma do të bo familja, që kryeministri, s'frit veç, me që kryeministri me në rrehi, familja duhet, familja duhet me Ja, si beshe që doli dhe familja që ju ka his dreqin bark në Ba, ba, parlament, dhe ishën xhamia, te shtëpia, ku do që shkojsh ju ka his dreqin bark, a s'pe shpete, e? Thot që Okej, tash lajmet, uroj që mira ti përcjell juve. Lajmet thot që Respekt e tash marsi. Fakulteti i Edukatës e ka nxonë vendin e 600 mes universiteteve të botës. Mrekulli është. Po, ma qej mandin, kur kanë ngajt në maratoni gjitha kombet. Po e pyet Sërëgori, kush e bre që ky ma imami? Tha, Sërëgori, krah ju bra atyre për parën. 600 në 600 të notum e kanë zonë vendin e fundit, Universiteti Kosovës. E jo, se me pa bo 2000, me dalë i kish dalë 2000 ti. Faleminderit që ishe me neve, ta zemrën, t'rujt Zoti. E jo të dashur miq, rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellë veç na.